Faleminderit shumë Emira, dhe tash dashuguas, vazhdojmë me një herë me intervistën e dytë. Unë nuk jam vetë, jam një super artiste, jam me drejtoreshën e organizatës Echo, Gresa Broçi. Gresa, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë se ke ardhur. Pra nga prishë shumë, një kështë. Jo, i s'ka lidhje. Jo, artista t'jeni, kështu. Pak të vëmë shumë, po dina me qenë odhë të hashëm. Kur vjen puna për punë. Muni me më qëllë dhe herë. Po, ka njarë nuk flajmë heqë. Jeta në qarë kollin një se gatorë. Atë ndodhë në herë kështu kur futësh në studio me bu muzike dhe... Harona që egzistaj. Jetë qa që më rrëna. Munëm janis verës dhe daljim dimrit, ndodhë në eksisane të jatë e përës. Artistike është gjithmonë. Po, gjithmonë është prej artistike. Sikur ka të stilën që kanë me ardhë në Prishtinë. Po vjenë. Nën tingujt e Prishtinës, katër stilët për isilë Gresa, realisht organizata në Prishtinë, nesër, në ora 8, në sheshin Zajrë Pajazitit. Po, të e amfiteatri për balë Zajrë Pajazitit. Perfekt. Gresa, për në gazon pak ma shumë që këmë ndodhë nesër. Po. Organizata për bashkëpunime artistike Echo, në krye me Gresën, edhe bashkëpunëtorin tim profesional, Gen Saliu, i cili është edhe udhëhec artistik i këti super eventi. Në bashkë organizim me komunën e Prishtinës për ndërë të 25 vjetorit të shlirimit, jena të e sjellë në skenë këtë super vepër monumentale nga Antonio Vivaldi, që titulohet Katër Stinët. Ky koncert madhështor dhe të interpretohet nga violinistin Visar Kuqi me Qëmbër Vivaldi Orkestrën, cilë kisha dash një prezentu, shkaku i koreksis dhe profesionalizmi, duna më qëjtë telefonin dhe më ju përmenë amrat, se së pëdu me arru kërkanë. Shumë rëndësishme kjo, sidomos pjesa e orkestrës. Violina a parë është Rëmba Kalli, Mërgime Sadikaj, Gëzim Latifi, Leufat Buçuku dhe Dietar Zeka. Shkona me violinat e dyta. Erlinda Gashi, Blerta Halimi, Arsim Gashi dhe Fërtesa Feza. Në seksion të violave janë Vesa Doli, Entela Qarkajgjia, Lirdina Kukaj. Në qëllo janë Arjan Zherka dhe Poema Dylhasim, dërsa në kontrabas është Frajm Gashi dhe qëmbalo është Tramvera Hoxha. Do të të rrëth 17 persona kena mi pasë në skin edhe kome qeni konca shumë madhështorë. Se bash Antonio Vivaldi, do më thonë, në Kosovë nuk ka që është interpretohet shumë muzika barokjene. Edhe taksirat për të mirën edhe gjenësitojnë shumë muzikën e barokot. Për shumë arsye, për shak se tash edhe profesionalisht për duhet dhe pak me informu njerë që muzika barokjene ka shumë dikim të madhë në ngritje intelektuale, në ngritje shpirtrore dhe në zhvillim të imaginatës. Edhe ka ndikime shumë pozitive të këndjenjat e njëriot. Edhe për këtë arsye, përdojnë e kena zgjidh periudën barokjene. Kome qenë me të vërtet një koncert shumë i madhë në të cilën nuk përdojnë dhe me njoftu njerë që këj koncert nuk përsëritet mu. Edhe nuk ka që ka mu lujt vetëm pranvera ose dimri. Do me thonë ka mu lujt katërsin të vitit. Pranvera, vera, vjeshta edhe dimri. Kështu që mos mungoni me qenë pjesë marsë. Edhe juve krejt pjuftaj këto. Bot për herë të parë. Me qenë pjesë. Për herë të parë në Prishtinë, të katërstinë të luën për një herë. Po. Nuk ka ndarje. Do të të pas kemi pasë, shtu ka gja... Sidomos që jena në stinën e verës, këna me përjetu edhe dimrin, këna me fladit pak me adrenalinën e stinës e dimrit. Muzikalisht edhe atin që ka është e bukër, se kjo vepër është shkru në vitin nga Antonio Vivaldi. Është kompozu. Në vitin 1723, tash jena në vitin 2024 edhe vazhdon hala në përbot me ullujt vepra katërsinet nga Vivaldi. Që do të thëtë është një vepër shumë e bugur, është një vepër madhështore, përshkak se Vivaldi të këj kompozim e ka gëshetu aqë bukur muzikën me të bukurën e natyres. Gres një pytje. Pse ti s'kemi... Oke, që, njënë të abona një pytje. Pse ti nuk jenë në qallë? Se s'ta një vajmërën, ti jenë një super artiste. Po, përshkak se o dashën bu një punë shumë e ma dhe rrëth organizimit, edhe nuk kom pas ko me qenë pjesë orkesrës. Po në projekte tjera, po sigurisht këni me më padë. Gjithëshysh, ajo pak më që diti, po, a pët met pik me konë pjesë? Pak po, valla se është shumë e bukur me përjetu adrenalinën e vejprës në skenë.
Edhe qëshit cega kjo vepër nuk o mu përsërit mo, po mbi të gjitha kontributin tam po japi bashkë me Gencin edhe me Komunën e Prishtinës, dhe më thonë që jena në bashkë organizim, po japi kontributin me qenë gjithë shkanë regullë, me qenë sama mirë edhe gjithë shkanë me shku për fakt. Që sa jeni të ubu gati? Prej 2012. Që dhëmë 2012? Që një 3 javë, 4 ose diqka, dhe po du publikisht me e falendru shumë orkesrën për punën që ato e bosë, është një përgjësi shumë e madhe profesionali me s'jel një vej për të tilë në skenë, edhe po du mi barë tërkit për gjithë punën që e më përpo. Shëndesim shumë orkesrën, në apituzë nuk është punë e letë me bu. As pak. Gjithashtu, se pak mas jena të përshëndetje, po du me përshëndetje edhe Gen Saliun, bashkëpunëtorin tim profesionali, cili do me thonë është të e bu një punë të e për të ma dhe të pandalshme, që një 78-or jena pa fletë, si të ja të prëmë, edhe Komunën e Prishtinës për gadit shmërin edhe për bashkëpunimin. Faleminderit Gencit, faleminderit shumë edhe Komunës, përshkak se gjithësysh edhe ty gresit, anë huna, faleminderit të bujnë fund, për krejtë këtë organizim, po na dragojmë pak këtu rrugtimi organizimit, sa është e letë me bu një organizim orkestral të nënë vendin tonë? E thonë e letë, nuk është e lejtë se dhe kur po zgjomi prej zgjumit pe kena fështirë dhe i sa po këfilëm. E lema me bu një organizim që ka qëtë madhë. Do me thonë jenë shumë detajnë dhe të cilin duhe me qenë kujdes shumë. Skena, zërimi, ndryqimi edhe gjithë këto përbërje teknike që kur luet një vej për e tilë duhe me qenë kujdes shumë edhe karika jo me qenë qështo për qështo. Më të njemi të folpe edhe për detajet matë vokla. Po, edhe pëso është punë shumë e lëtë, shumë e nuk ka lidhje hitë, se në fundë, kur kena me ndëgju këtë koncert, do me thonë, kena me rilindë gjithë së bashko, kena me prejtu një njënë shumë të bukur. Unë ju garantoj publikështë. Êshtë në shishin zahër pa e zitë edhe një për përsëris, nuk ka pagis për me hiski që ahen aty se vese është jashtë. Êshtë pa pagis, është e kë amfiteatri për balë zahër pa e zitë, se në gjithë me kina armatën. Nuk ka bileta kur gjohë, do me thonë vishë njerës unë me nda kohën prej orës 8 deri në ora 9, e di që ku a shumë e vlefshme, po na kena mja vlerë kohës në këtë rast, nëse ka me nda njerës edhe më arës e ja vlinë shumë, për i ceki prapë që nuk o më përsërit kjoj koncert. Êshtë premjera dhe me që ka që kryhet me nesër. Nuk bohët mo, nuk bohët mo. Po, publiku, qështë është të reagu për koncerte orkestrale në vendin tonë? Po të pak me ditë qështë i kena punë të na me muzikën klasike? Për këtë koncertin që në e në të e bo, apo me foljëm për gjithësi qështë në raport në muzikën klasike? Për këtë koncert. Ka reagimet mira, ka reagimet emocionale, si në të e bo një marketing mjaftë madhë. Edhe prej reagimeve të njerëzve po e shë një happiness. Nuk e kam prit, edhe une e kom gjenjën e energjisë që po majapi njerë që me të vërtet u gëzum shumë, që diqka t'il kanë me ndëgju të prantën. Gresë, kur kina me po Gresën në skenë? Që shkenë një një, shumë shpejt. S'kisha dash me folj për idejt dhe që ka jem t'u mendu me bo, për shkak se halajem duke i përpunu rënda trurit e më të bukurë. Kur dalë me diqka konkrete, pa tjetër. Beso që prapë këta më konë intervjise dhe kome i shpallos në detaje mendimet, rrugtimin e mendimeve të mija, që ka po mendoj me s'jelë në skenët të ardhme. Gjithqysh, Gresë, unë e të rej shumë sukses në rrugtimin të tanë, gjithashtu edhe në koncertin e SNS-ën, në ora 8, unë e gjithqysh ati kome onë. Faleminderit shumë. Dhe me maj rrujt një vend me një qësh ati kuta, nuk është problem, vështë Zafshë, faleminderit shumë. Ofra Albin Kurtit, se këm qef. Pa tjetër, që ta shkëm me shkru, ta këm parasyshë. Faleminderit shumë dhe një. Faleminderit e nërë. Êshtë në atësi. Vina ta ku masë, sa vite? Ja, 7 vjetë në 7. Në, 7 vjetë. Ja, 7 vjetë. Përndrym që këna bo bashkë muzikë me Nurin, edhe para se me i në studio, pak jam ledhe abet me pas bashkëpunim prapë. Me bo muzikë. Eri takimi në masë 7 vite është në intervjistë, fatë të prës video, që e titulli për social media. Falim dhe regjia. Falim dhe.